Për rrugën e dëmtuar në Trësten janë ankuar edhe banorët dhe kanë shprehur neglizhencën e komunës Kamenicës për merrmetimin apo asfaltimin e saj. Sipas banorëve, rruga është 13 kilometra dhe lidh fshatin Shqipashnic dhe Sevojë dhe Trësten. Në këtë fshat jetojnë 13 familje, fëmijët e të cilëve duhet të udhëtojnë nëpër këtë rrugë për të shkuar në shkollën e fshatit. Sipas banorëve, rruga ka rëndësi të madhe për shkak se është teje të qarkulluar. Sadik Dervodelli ka investuar afro 250.000 euro për ndërtimin e fermës së deleve dhe lëve në këtë fshat, por rruga e dëmtuar krijon probleme në shtimin e vagëtive. Kemi investuar dikon rreth 300.000 euro. Do thot dikon ka një 46.000 euro shto ka ndihmuar qeveria. Do thot me këtë vit edhe apet një grant tjetër e kemi fituar për dele. Mirë, po sa po shifat, nëse nuk na ndihmojnë me rrugë, nuk kemi kur farë mundësia që të gjallëm të jetojmë, se rruga në mytyr, për rrugë jemi keqë shumë. Sa antarë familje si mojmë me qëto? Po, jemi 30 antarë familje si mojmë me qëto, qëto me këtë plektori, po nëse në animojnë, nëse në shofin, nëse interesohen edhe në shohin ku jemi në këtë skaj Kosovës dhe në jemi Kosovës. Edhe banorët tjetër kësaj anë të brezit kuvitar me Serbim thonë se natyra e mirë dhe kushtet ideale për blegtori i shtin ata të kthehen, por rruga mbetet problem serioz të cilën e kalojnë pothuajse çdo ditë. Banorët ankohen se mungesa e rrugës po u shkakton vështirësi të shumta për zhvillimin e biznesit, të cilin e kishin nisur me shpresë se rruga 13 kilometrëshe e cila lidh 6 fshatra do të asfaltohen shumë kohë më parë. Rruga do të na sjellë problem më shumë. E keni po ka një dolë edhe vet. Komuna ka bo pak, amo shumë pak, se kësë s'ka posë nështë amunësi ma shumë. Rruga kej që qështu gjinja s'pa doli, njemi një 3-4 shpi qështu shumë kam posë be doli, dhe doli shumë me investu këtu, amo shkoki rrugus nuk del kërkush. Në këtë shpërngulje të madhe, banorët thonë se ka ndikuar edhe mungesa infrastrukturës rrugore dhe kushteve tjera për jetesë. Si pas këtyre banorëve të mbetur, po që se Ministria e Infrastrukturës do të rregullonte rrugën, shumë të shpërngulje do të ktheheshin për të marrë me bujqësi. Problem mbetet edhe gjetja e barinëve për ruajtjen e bagëtive. Një fermer nga Trëstena ka angazhuar 2 barinë nga Shqipëria. Kalëm jashtëzakonisht mirë. Kosova është një vend i bukur që Zoti ja ka falë mrekullin, natyrën, gjitha resurset natyrore. Por amo duna me po se këtu është pak problem vetëm rruga. Që mundet shteti me ndërhi, me po, që është më e mundshme, më e arsyeshme rrugën me ujdis diçka më mirë. Veni është e mirë, kullota, pyjet, gjitha janë shumë të mira. Se i knasëm e punën që bënë? I knasëm, jam shumë i knasëm të i mase. Kuptimin Pa dishimt, kur i thonë një muhabeti. Qështë kemi në Kosovën për para? Para Kosovën se kam njoftë fare. Para vitit 90-91, derin vitin 98, ne nuk e kemi njoftë Kosovën. Se kemi pas njohurin vetëm se kemi ni Kosovë. E se qështë dhëtë hetë me konë, nuk e kemi ditë. Në komunën e Kamenicës thonë se asfaltimi kësaj rrugë i takon Ministrisë të Infrastrukturës, pasi që është rrugë rajonale. Si pas zyrtarve komunal, kanë marrë premtime se kjo rrugë do të asfaltohet.